Forca e Sigurisë së Kosovës është duke kaluar në fazën e fundit të tranzicionit që synon transformimin e saj në një ushtri me kapacitet të plot. Ky proces është në 3 vjeçarin e fundit, ndërsa sipas ministrit në detyrë të mbrojtjes, transformimi po ecën më shpejt se sa ishte parashikuar. Me përfundimin e tranzicionit 10 vjeçar, FSK pritet të ketë mbi 7.500 trupa, prej të cilëve 5.000 ushtarë të rregullt dhe 2.500 rezervistë. Forca e Sigurisë së Kosovës është tashmë gjendet në fazën e fundit të tranzicionit 10 vjeçar. Viti 2028 është përcaktuar si momenti përmbyllës një këtij procesi, kur forcat e Republikës pritet të marrin formën përfundimtare të ushtrisë. Dekret kjo në përputhje me standardet e Aleancës dhe Ri Atlantike të NATO-s. Duke qenë në 3 vjeçarin e fundit të këtij tranzicioni, FSK ka intensifikuar përpjekjet për pajisje me armatime të rënda, mjete luftarake dhe helikopterë ushtarak. Është flota e helikopterëve që duhet të prokurohet gjatë kësaj faze dhe artillerisë fushore, për të cilat ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me partnerët tanë, në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me partnerë të tjerë, në mënyrë që t'i kemi në kohën e duhur për t'i përmbyllur me sukses tranzicionin e FSK-s, tha për të kënë Ejup Maqedonsi, ministër në detyrë mbrojtjes. Maqedonsi thotë se përveç rekrutimit të personelit më të madh që ka qenë i planifikuar të bëhet gjatë kësaj faze, përforcimi i artillerisë ushtarake të FSK-s ka qenë në fokus të veçantë. Kemi njësi të reja duke përfshirë njësi të operimit me fluturake pa pilot si dronet Bayraktar. Kemi edhe shumë sisteme të artillerisë zjarrit indirekt, mortajave dhe sistemeve të tjera, të cilat janë prokuruar dhe me të cilat po operon FSK, tha Maqedonsi. Megjithatë, për fluturimin e droneve Bayraktar mbi Kosovë, të cilët FSK posedon, duhet paraprakisht koordinimi me KFOR-in, tha Maqedonsi. Pikërisht për këtë ish komandanti FSK-s Kadri Kastrati ka kërkuar që të punohet në këtë drejtim dhe që kompetenca të ketë vetë institucionet e vendit. Paraprakisht, duhet të ndodhin përgatitjet. Ju e dini që KFOR-i kontrollon hapësirën ajrore. Ne kemi dronë, por dronët nuk mund të ngrihen pa u dakorduar me KFOR-in. Bashkë me Forcën Ndërkombëtare Ushtarake të Kosovës, duhet të formohet një komision që bashkë me Kosovën dhe Brukselin të fillojnë bisedimet për të bartur kompetenca dal nga dalin nga NATO tek Forca e Sigurisë, ta Kastrati. Krejt në fund të tranzicionit 10 vjeçar, Forca e Sigurisë së Kosovës parashihet të ketë mbi 7.500 trupa, prej të cilëve 5.000 ushtarë të rregullt dhe 2.500 rezervistë.